Në këtë ditë diele, sheshi Nën Tereza është kthyer në pedonale. Bashkia e Tiranës ka organizuar ditën e dytë pa makina, ku përgjatë gjithë sheshit Nën Tereza do të zhvillohen aktivitete të ndryshme për fëmijë dhe jo vetëm. Përpara ish Hotel Dajtit, janë ngritur çadra për panairin me produkte bio të ardhura nga zonat periferike të Tiranës. Të gjitha aktivitetet janë përqendruar në këtë pjesë të kryeqytetit, me qëllim që qytetarët, duke përfituar dhe nga fakti që është fundjavë, të shfrytëzojnë për një shëtitje me familjen e tyre dhe argëtim. Kjo ditë vjen tek qytetarët si një thirrje për përdorimin sa më shumë të biçikletave për transport. Kënd i kampistëve, biçikleta dhuratë për të vegjëlit, kënd patinatorësh për fëmijë, taksi falas për të moshuarit, pedalo Tiranën pa makina, janë këto disa prej aktiviteteve dhe mundësive që Bashkia e Tiranës ka menduar të ofrojë sot për kryeqytetasit. Sheshi Italia është një tjetër stacion ku do të ndalet ky aktivitet. Pas shumë kohësh, ky shesh i kthehet normalitetit, si një zonë ku do të shërbejë për parkime pagesë për automjetet. Të ardhurat do të shkojnë në ndërtimin e kursive të biçikletave. Sot në ditën pa makina, ne inaugurojmë një investim të Bashkisë Tiranës, i cili është parkingi i parë i kompanisë publike të Bashkisë, i cili do të administrojë parkimin tek sheshi Italia. Është një mënyrë fantastike për gjithë ata që duan të shijojnë sheshin Nën Tereza, që mbazitesh pedonale, për gjithë ata që duan të luajnë, të shëtisin apo të vrapojnë në park, të lënë makinat këtu për një jetë shëndetshme. Javën tjetër do të vazhdojmë me një parking tjetër në ngjashëm publik në sheshin përpara stadiumit Dinamo, pastaj do të vazhdojmë në sheshe të tjera në gjithë Tiranën. Shumë shpejt do të fusim konceptin e metrave të parkimit në gjithë shtetitor dhe rrugët kryesore. Tirana dhuron një tjetër iniciativë nisur nga Bashkia e Tiranës. Do t'u jap mundësinë të gjithë qytetarëve të dhurojnë çfarë të munden për njerëzit në nevojë.